rikthyer. Ja ku jemi. Në studio dhe tani do të flasim, ti do të kesh një interes të shtuar, unë gjithashtu po, se kjo dihet. Sa herë flasim për shëndetësi, për vitamina, suplemente, për një organizëm që duhet patjetër ta mirëmbajmë për të pasur imunitetin në vit të paktën. Shiko, duhet patjetër gjatë se kohë, se tani ne flasim për rrebeshjet e shiut, flasim për rënien e temperaturave, po unë për shembull jam një nga personat që ka rënë pre virozave, griprave të stinës për momentin, por e rëndësishme është që për te çajrave dhe mënyrave të tjera bimore që ne mund të ndihmojmë veten, na duhen dhe ca shtesa, ca doza shtesë të vitaminave të suplementeve. E vërtet është. Por çfarë suplementesh dhe vitaminash kërkojnë dhe duhet të pinë njerëzit në grup mosha të ndryshme? Për këtë arsye kemi sot të ftuar Zamira Broshin, që është farmaciste. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Dhe nga ana tjetër, për të folur për shëndetin dhe rritjen e imunitetit, Pavli Brozi, mirëmëngjes, mirë se erdhe si nutricionist. Shumë kënaqësi. Mirëmëngjes, Pavli. Po shumë e rëndësishme që ne të ushqemi një herë, të jemi mirë nga ana e imunitetit dhe pastaj të drejtohemi për të marrë suplemente apo jo? Po, është e vërtet, normalisht, që baza kryesore janë ushqimet. Edhe çdo suplement, momentin që i blen, shkruajnë mbrapa që ky suplement, po, shtesë ushqimore nuk e zëvendëson dhe nuk e rregullon një keq ushqyerje. Pra nëse ti supozon që do ushqesh keq, edhe do pish suplemente dhe do ta mbulosh dëmin që ke bërë, është e vështirë. A është kjo periudha që kërkohen më shumë suplemente dhe vitamina? Po. Në momentin kur njeriu fillon edhe ndjen pjesën e gripit, që i mundojnë simptomat, të gjithë kujtohen për pjesën e suplementeve që duhet të bëjnë. Çfarë janë ato që kërkohen më shumë ti? Në përgjithësi, unë do filloja duke nisur që unë po bëj 10 vite që punoj në banak, pra si farmaciste, dhe e ndaj këtë kohën e interesimit për suplementet në 2 kohë, para Covidit, pas Covidit. Covidi që pati aq shumë gjërat negative, pati një të mirë të vetme që ktheu ndërgjegjësimin tek njerëzit që suplementimi i trupit është i rëndësishëm. Dhe i dha shumë rëndësi vitaminës D, veçanërisht, që njerëzit filluan ta masin ta kuptojnë se sa më fjalë ajo është edhe si duhet ta marrin. Kjo është pjesa që ka filluar me fjalë 5 vitet e fundit, ka një formë ndërgjegjësimi në lidhje me këtë. Më së fundi, me fjalë në festinën e dimrit, kërkohen më së shumti këto vitamina që rrisin imunitetin. Pra që është një miksim i vitaminës D me vitaminë C dhe me zink, dhe që e marrin me fjalë për disa ditë sa për të ndier pak mirë. E gjitha rrotull virozave shkon me fjalë me pjesën e simptomave të virozës. E qartë, a lejohet, a është i duri kombinimi vitaminës C, vitamina D, zink, apo duhet të merret secila vitaminë më vete? Atëherë kemi një gjë, gjithmonë kur marrim një suplementim në një tabletë të vetme, ne atë e përcaktojmë dozën fikse sipas nevojave dhe në përgjithësi vijnë në doza, si të thuash, kuruse mund të them, ose në doza mirëmbajtëse, ndërsa kur vinë të bashkuara me njëra tjetrën, qoftë në formën e multivitaminave ose kombinimit të 3 vitaminave, kanë doza më të ulta. Pra dhe merren më lehtëshëm, si më thënë, në këto lloj formati, që janë këto në formë bustinas ose në format tjetër. Pra janë më të lehta për tu marrë në popullsinë e gjerë. Ndërkohë, Pavli, cila është mënyra më e mirë që le të themi në bazë të ushqyerjes që ne të kemi, pra një formë ushqyerje e cila mund të na ndihmojë sidomos në këtë periudhën e virozave të shtuara tashmë? Tani po të bësh një analizë të thjeshtë të vitaminave kryesore që ne na duhen gjatë fazës tani në janar. Zakonisht dhe përgjithsisht shkojmë tek ushqimet shtatëzor. Atëherë vitamina D është shumë e rëndësishme, siç e tha edhe zonja, sepse vitamina D është shumë e rëndësishme për imunitetin, gjithmonë ka patur fokus vitamina C, por jo aq sa vitamina D. Tash problemi i vitaminës D është që është shumë vështirë ta marrësh nga ushqimi. Do të thënë burimi kryesor është dielli, në janar na mungon dielli. E vetmi burim ushqimor i përballueshëm nga ne që mund të marrim vitaminë D është veza, e verdha vezës, pastaj janë salmoni i egër e kështu me radhë. Po sa mund të konsumohet në ditë vezë për shembull? Jo, duhet konsumosh mbi 10 vezë, diçka e tillë që mos t'ia fus kot, po është shumë e vështirë që ta marrësh vitaminën D. Ta përthithësh. Po është e vështirë që nga ushqimet që ne përballojmë, pastaj salmoni i egër e kështu me radhë. Nëse ne konsumojmë mbi 10 vezë, pastaj për të marrë këtë vitaminën, pra nga ana tjetër mund t'i bëjmë një dëm tjetër trupit apo jo? Është normale, jo. Okej. Kështu që vitamina D, unë i them njerëzve, është e vetmja vitaminë që ja vlen të suplementohet në dimër. Pra që është gati e pamundur ta marrë, sepse edhe për shkak të veshjeve tona nuk kemi të ekspozuar nga dielli, edhe dielli është i ulët. Suplementimi është zgjedhja, po thua. Po çfarë ushqimesh e ndihmojnë vitaminën D në përthithje më të mirë të organizmit? Një fakt shumë interesant, shumica e suplementeve vitaminën D e shoqërojnë me vitaminë K2 e kështu me radhë. Por një gjë tjetër interesante është që trupi ta përthithë më mirë vitaminën D, i duhet magnez. Pra është fakt.
Të dyja bashkë apo se cila më vete, pra? Nuk kam parë shpesh, nuk e di zonja mund na thotë që ka diçka. Unë të shtoja që vitamina D vjen më shumë të shoqëruar me vitaminën K2, për faktin se ka një paralelizëm midis përthithjes së vitaminës D dhe përthithjes së kalciumit në trupin tonë. Në momentin që ne, për ta nisur me fjalë nga fillimi, të thosha që vitamina D është e tretshme në yndyrë. Dhe kur ne e marrim si kohë ose si vakt marrje, duhet ta marrim bashkë me një vakt ushqimor në të cilin kemi prezencë të lartë të yndyrës. Pra nëse vakti i drekës është ai në cilin ne kemi një yndyrë të bollshme, vitaminën D e marrim direkt mbas vaktit të drekës. Çka do të thotë që kur ne e çojmë këtë në stomak, në zor, kemi një sasi të konsiderueshme yndyrë, kemi dhe vitaminën D të tretur brenda kësaj yndyrë që ne kemi dhe ne këtë e përthithim më mirë. Pra përthithja e vitaminës D është më e mirë kur e marrim me yndyrna të tjera. Nga ana tjetër, kjo përthithje e vitaminës D bën që sasia e kalciumit që ne marrim nga ushqimet, për shembull kalcium me gjemë të produktet e qumshit, kosi, djathi, tjera si këto, rritet edhe përthithja e kalciumit. Çka do të thotë që ne në enët tona të gjakut kemi më shumë sasi kalcium, ose përqendrim kalciumi më të lartë. Kur vitamina D shoqërohet me K2-shin, bën të mundur që ky kalciumi të orientohet që të shkojë në kocka, në dhëmb, atje ku ne na duhet më së shumti. Dhe kombinimi i D-s ose D3-shit me K2 është forma që gjendet më së shumti në suplementimet, ose me fjalë dallohet direkt thoj D3 plus K2. Vendoset K2-shi pikërisht për orientimin e kalciumit. Por kjo gjë është e nevojshme të bëhet kur ne kemi patologji që na ndihmon për këtë gjë. Rasti kur kemi fëmijë të vegjël që duam që dhëmbët dhe kockat të jenë me fjalë të forta. Vitamina D nis shumë herë. Që vitamina D nis shumë herë dhe mjekët pediatër e vendosin bashkë me K2-shin. Rastin kur kemi gratë me menopauzë që kanë një mundësi për shkak të ndalimit të hormoneve në trupin e tyre të kenë kocka më të brishta, me densitet më të ulët, D3-shin me K2-shin është shumë i orientuar. Rastet kur pacientët të cilët kanë probleme kardiovaskulare, çka enët e gjakut të tyre janë shumë të dobta, kanë filluar një lloj nga hipertensioni apo tjera gjëra si këto, duhet ta marrin D3-shin me K2-sh. Pra këto janë rastet kur ne e këshillojmë D3-sh me K2-sh. Në rastet kur personi nuk është se ka patologji të tilla të kockave ose të zhvillimit të fëmijëve ose probleme kardiovaskulare të tjera, mund të merret edhe pa K2-sh. Pra vetëm D3-sh. E qartë. Ndërkohë, Pavli, si e bëjmë këtë kombinimin e suprave ndoshta ose produkteve që duhet konsumohen gjatë kësaj periudhe, një shtesë ushqimore të kështu për të arritur imunitetin. Mua mendja më shkon te xhinxheri për shkakun, nëse më shtojmë diçka edhe te supa e këto, por jo, nuk ka lidhje supat. Atëherë po thosha, vitaminat kryesore për imunitetin është D-ja, zinku, gjithashtu që njerëzit e harrojnë shumë shpesh. Zinku gjithashtu gjendet shumë te burimet shtazore, mishi i kuq, farat e lulët e diell e kungullit, lulët e diellit kanë goxha zink. Atëherë zinku ka një gjë shumë interesante që në momentin që ne marrim një virus të ftohje, zinku ndalon kopimin dhe riprodhimin e virusit brenda, sidomos në traktet e frymarrjes e kështu me radhë. Pra kur marrim një të ftohur, zinku bën këtë gjë që ndalon riprodhimin dhe shtimin e virusit në trup. Është shumë fakt interesant. Pra që duhet kemi bie këtu në këtë pikë bie që ne duhet të shtojmë pjesën e proteinave shtazore që të përthithim edhe zinkun më mirë në momentin që jemi smur, pra. Jo, nuk po them që të suplementohesh me zink, po them që në ushqim flasim. Po, në ushqim. Në ushqim. Pra, mishi i kuq është një ndër burimet, oysters që janë këto të detit, nga këto farat e kungullit kanë prapë sasi të lartë zinku, por që normalisht kemi një dozë të caktuar sa duhet për shembull në periudhë të tillë. Unë jam smur për shembull tani. Po, fakt. Sa duhet të konsumoj unë, që le të themi të më ndihmoj mua në organizëm. Atëherë, mishi i kuq, mëlçia e viçit dhe këto janë ushqimet më të dendura, pra me më shumë vitamina, pra me më shumë vlera ushqyese për gram. Kështu që nëse konsumon diku 100 gram, 200 gram ditë mish kuq, nëse vazhdojmë ke mëlçia e viçit me 100 gram, merr gati 1000% të vitaminës A, mos ta ngatroj, por që janë shumë të pasura. Cila është mënyra më e duhur për ta gatuar, ndoshta për ta përtitur sa më mirë? Atëre për ta gatuar mënyra më e mirë, normalisht mishin ose do ta bësh në furrë, për mendimin tim është mënyra më e mirë ta bësh. Mëlçin, po them, mëlçin meqense është më delikate për. Mëlçin tash shumë njerëz e
skuqin, Por mos ja humbur vlerat e kanë fjalën, sepse ne themi kur i skuqim gjërat ne ja kemi humbur shumicat e vlerave një produkti ose ja kemi humbur të gjitha. Prandaj të thash, në rastin e mëlçisë që është më delikate për të gatuar, po ka kaq shumë vlera ushqyese. Po për ta pjekur nuk kam parë ndonjëherë mëlçi të pjekur, them drejtën, kështu që do ta skuqesh. Unë preferoj me gjalp, them drejt, nuk kam frikë nga yndyrnat, sepse vaji ullirit ka një temperaturë oksidimi të ulët, kështu që preferoj gjalp, ka dhe shije të mirë, edhe nuk është se kam pse të kem frikë nga yndyrnat. Po, janë ndyrna të shëndetshme pra në një mënyrë. Po, do të shtoj diçka Zamira? Jo, do thoja për pjesën e mëlçisë, që unë vetë preferoj si kështu, mjafton pak fare se ne këtë sasinë e vajit na duket sikur kur hedhim vaj në tigan për njerëzit që janë me raklim për skuqje, duhet të lundroj produktin në vaj, por mund të thjesht e hedhësh një lug çaj për shembull ose është ajo 5 ml e lyen edhe me një furçë. Sa ngjitet në vaj. Jo, nuk ngjit ajo, se ajo sa për të bërë atë pjesën e lubrifikimit të sipërfaqes së tiganit është, dhe pastaj me një kapak sipër, ajo merr një kore shumë të mirë edhe kur e kthen nga ana tjetër piqet ngadalë del perfekte. Dhe ta tregoj gatimin, se më pyete më për gatim, po gjetë kimin e gatim. Aty për vlerat, a ja humbasim apo se humbasim? Tani shiko, tek pjesa e vlerave, neve po të hamë çdo gjë siç është, me fjalë, po të hamë mollën siç është më e mirë se të jesh e konservuar. Po të hamë bizelen siç është më e mirë se, por ne japim për shembull pjesës së bishtajës një zjerje të lehtë. Dhe kjo pjesa e zjerjes është tek perimet e kemi më të mirë mundësinë për ta dhënë një val të lehtë ose avull. Ndërsa tek pjesa e mishrave ne kemi edhe mundësinë për të marrë benefitet e tij, por kemi edhe mundësinë për të marrë kontaminime të ndryshme, kështu që na duhet ta rrisim pak temperaturën. Nuk kemi se çfarë bëjmë, se nëse kemi produkte të cilat përmbajnë bazë mikrobiale, ne nuk do rrezikojmë të rrezikojmë që do Ti Zamira, si nën që je, nga ana tjetër edhe profesioniste, pra si e bën ti një ditë tënde ose të paktën për fëmijët e tu, si mundohesh që ta rregullosh gjatë kësaj periudhe që griprat janë të shtuar, pra edhe çështjen e imunitetit edhe në bazë të suplementeve, por edhe në bazë të ushqyerjes përditshme? Unë kam një qasje që ushqimi i shëndetshëm në familjen time është i përditshëm, çfarë do të thotë që unë ja vendos shumë parsore këtë gjë, pra kombinimi i të gjithë makronutrientëve, mikronutrientëve, kam ndimes, pra është dikush që më ndihmon, nuk është se i bëj çdo gjë vetë, se jam gjithandej edhe nuk mund të them që unë i bëj të gjitha, dhe ushqimi i shëndetshëm është gjithmonë pothuajse i kontrolluar. Te fëmijët për shembull, tek fëmijët unë kam 2 fëmijë, dhe tek këta 2 fëmijë që me fjalë i kam të dy alternativat që mund të ketë një mami. Kam vajzën e cila është totalisht me qasjen time, çka do të thotë që ajo i kontrollon sasinë e proteinës, të fibrave, të karbohidrateve, ha shëndetshëm, nuk ha ushqime snack, është totalisht e ndërgjegjësuar. Kam djalin, vajza është 18, djali është 14, djali për shkak të një historiku se si është ushqyer në pjesën kur ka qenë në kopësht, nuk i preferon ushqimet e shëndetshme. Pra ka një orientim që ti duhet ta bindësh që të haj supën, të haj këtë gjën, dhe më së shumti është tekanjos në ushqim. Por e gjitha kjo gjëja nuk do me thënë se di mami dhe fëmija zbaton. Fëmija ka pjesën e karakterit të vetë, të shijes së vetë, dhe ndoshta me fëmijë të cilët janë me fjalë në këtë pjesën që akoma nuk janë ndërgjegjësuar për shëndetin e tyre, sa adoleshenca diku në 14 vjeç i tërheqin edhe shumë reklamimet e ndryshme që bëhen, dhe janë kaq të bukura pjesat e reklamave, dhe unë me dorën time më ndodh që të marr për shembull produkte të fast foodit, djalit. Dhe kur dikush më shikon aty qytetin që jam unë, që unë vi vërdan me një pica jam duke çuar djalit, thonë që Zamira e duke çuar çunit këtë, por nuk e se çfarë bën. Pra nuk ushqim të shëndetshëm gjithkohës, ato pjallat e mia të reja. Nuk kemi si i shmangemi se tani të gjithë. Nuk e shmangemi, po. Kjo është e gjithash, nuk e shmangemi, por duhet të kuptojmë që jo gjithmonë është e lehtë për të zbatuar me. Se Pavli mund të konsumojë pica për shembull. Fast food gjëra. Gjithë konsumojnë që të bësh Po të ngacmojë Por Pavli për shembull është shumë fit. Se je shumë fit, po. Atëherë ideja është që në momentin që ti shumicën e kohës kujdesesh që kesh një dietë të balancuar, dhe kur e kam një dietë balancuar, unë fokusohem shumë tek shëndeti i baktereve në zorë, në trup e kështu me radhë. Pra mundon të konsumoj shumë ushqime të pasura me probiotik, prebiotik. Atëherë duhet të thënë 70% e sistemit ton imunitar ndodhet në
zorët tona, në baktere që ne kemi në zorët tona, 70%, neve të bëjmë qatë dun nga krau tjetër me zinke, me kështu, por 70% do të aty. Që në qofse ti ke një mikrobiom jo të shëndetshme, dhe mikrobiome shëndetshme arrihet mbrapsht, duke konsumuar sheqerna, duke konsumuar ushqime shumë të përpunuara që kanë agent kimik, ushqime të paketuara patetina, pije me të konservuara e kështu me radhë, qofse ti ke një mikrobiom të shkatruar edhe stresin ndikon po ashtu, atëherë ti 70% imunitetit e ke për tokë, kështu që mundohu bëj çfarë dush nga krau tjetër me 100 lloj suplemente dhe vitamina, dhe ta ke shumë të vështirë. Kështu që kjo mikrobiom ndikon dhe ke pesha. Pra në moment që ti kujdesesh duke konsumuar dhe perime, dhe fruta, ushqime të pasura me fibra, bajame, kështu me radhë, ke një mikrobiom të shëndetshme, pastaj është gati si shumë e lehtë që të kesh një peshë të mirë, sepse ndodh kjo gjë, nëse unë kam një mikrobiom të shëndetshme, konsumoj 100 kalori, trupi im më djeg 90 kalori. Pra ti një veten dhe menaxhon atë se çfarë i fut trupit tënd. Nëse ti ke mikrobiom të keqe, konsumon 100 kalori, trupi jot djeg 50 kalori. 50 kalori i thith. Pra, nga një ushqim, duke si kështu cheat code, përthith më pak kalori kur ke një mikrobiom të shëndetshëm. Tash nuk mund ta vazhdosh pafundësisht këtë gjë, se eventualisht do ta shkatrosh. Po, sigurisht. Por ideja është që duke qenë shumë, më thënë, një lëshim po thua. Pas herë tash do ta bësh. Ndonjëherë po. Ndërkohë që përmende prebiotikët dhe probiotikët, ta futen këta tek suplementet dhe tek ato se çfarë mund të fusim trupit si shtesa për ta përmirësuar? Tani, prebiotikët dhe probiotikët, unë do thosha që unë në radhë të parë, që jam farmaciste dhe kam plot suplemente me tilla produkte, i marr nga dera e frigoriferit. Se aty kam një tas me kefir, një tas me kos, që e marr çuk dhe e gjë vet, dhe nga turshit që mami im i qan. Kështu që nëse neve mbajmë këto 3 produkte në frigorifer, kefir, kos i zën vet dhe turshi, këto lakrat e bardha, karotat, po ti presësh, ti futesh në një enë cila ka ujë me krip, pa shtesa të tjera, pa këto se kanë filluar tani hedhjen edhe në shtëpi konservant që të rrojnë shumë, pa këto dhe i lëp të fermentojnë për 10 ditë, ja ku e bëre një mundësi shumë të mirë për zorën, për të shtuar atë pjesën e bacileve që neve na duan. Konsumat edhe i lëngu apo vetëm për shkak? Unë lëngu nuk do e preferoja shumë se ka shumë krip. Edhe nuk na bën mirë nga ana tjetër, se ne jemi gjithmonë në formë balance. Marrim një gjë, lëm një gjë, por që për të konsumuar të paktën një gotë me kefir ose një tas me kos ose një dorë me turshi, është shumë e shëndetshme. Se ne i biem shkurt, duam rrugën më të lehtë, ta marrim në suplement. Edhe ta pime dhe jemi në rregull. Nga ana tjetër, se ka dhe shumë ndoshta unë them që për mua është e lehtë edhe të bëj turshinë, të bëj kefirin dhe kosin. Për dikë që nuk e ka mundsinë, që as nuk e gjen qumshin bio që ta zëj, vetëm merr atë kosin në markete të tjera gjëra si këto. Suplementimi është një zgjidhje. Pra çka do të thotë që këtu kthehemi pastaj dhe shkojmë tek dera e farmacisë, që po ka shumë suplemente të cilat janë në formën e prebiotikëve dhe probiotikëve, që marrim nga 25 miliard ose nga 10 miliard, varet si e kanë paketimin, që me një tablet në ditë neve si të thuash marrim boll. Dhe kjo është mos e nevojshme për pjesën e imunitetit, siç tha edhe Pavli, pra është shumë e rëndësishme të japim vëmendje kësaj gjëje, dhe nga ana tjetër është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që unë mendoj se duhet të jepesh me recetë kur marrim antibiotik 3 ditë, 5 ditë, 7 ditë, 10 ditë antibiotik, duhet marrë me patjetër suplementimi me probiotik dhe prebiotik. Ose të shënohet antibiotiku bashkë me këtë, ose vetë personi të ndërgjegjësohet që duhet ta marrë. Ndërkohë, Zamira, cilat janë moshat që vinë më së shumti për vitamina dhe suplemente gjatë kësaj periudhe, sidomos gjatë periudhës së ngarkuar të griprave? Pak a shumë, një lloj grup moshe. Në fakt, por nëna që kanë fëmijë të vegjël, duket sikur ngelen më shumë në mendje, sepse kanë atë pjesën emocionale. Vinë gjithmonë duke thënë që e kam prapë sëmur. Ça ti marr diçka që të arrisë imunitetin. Ose thonë, më ka lënë fare duan diçka për oreksin. Pra nuk kanë oreks. Dhe gjithmonë është kjo ideja që do gjen një zgjidhje tek një suplement për oreksin, ndërkohë që oreksi nuk stimulohet nga diçka e cila merret në formë suplementimi. Oreksi është një gjë që ka të bëjë me rutinën, me zakonet të ushqyerit, që i duhen mësuar nënave që t'ja u transmetojnë fëmijëve. Kjo është një gjë tjetër. Por aty kur vinë për këtë pjesë vinë më shumë. Vinë për fëmijët që ju sëmuren shumë shpesh, ose për fëmijët që nuk kanë oreks. Po fëmijët që sëmuren shumë shpesh, Pavli, janë si pasojë një ushqyere të keqe mbase? Si e mendon? Mvaret. Si çështje imunitare flasim, pra mbase ushqehen jo mirë. Kanë të ulët apo
Dese periude apo janë fëmijë të tjerë? Ashtim në varet, kupton, nuk dua të bëj diagnoza sepse çdo njeri ka historik të ndryshëm, absolutisht, flasim në përgjithësi nga normalisht keqëshyria tek fëmijët sot është një gjë shumë e përhapur, them drejtën, dhe ne kemi pasur, jemi mëshirë goxha keq të vegjël, të jemi sinqert, sepse aq ka qenë informacioni tek prindrit tanë dhe nuk e çfarë të bësh. Por edhe sot shumica e prindërve kanë informacionin se kush është një ushqyerje mirë dhe për fëmijët, interneti, inteligjenca artificiale ka akses pafund. Por thjesht prindërit nëse kanë vënë re zgjedhin që të thonë që okay, do t'i jap një ushqim të keq sepse e kërkon, nuk kam çfarë të bëj, edhe e zgjedhin me vetdije që t'i japin fëmijëve ushqime të këqija. Pra bën atë kompromisin që vetëm të haj. Ose ideja është që thonë i vogël është nuk i bën gjë, nuk i prish punë, që mua më duket absurde, sepse duke u kthyer prapë nga mikrobioma jonë ndërtohet në moshë shumë të vogël, vendosen bazat e saj, dhe nëse ti moshë shumë të vogël ke një dietë shumë të keqe, do ke një probabilitet shumë të lartë që do të shkojë gjithë jeta në një përposhtë me probleme ndoshta me shëndetin e kështu me radhë, ndërkohë nëse ke fatin që në një moshë të vogël të jesh një dietë të mirë me sport, me aktivitet fizik, të kujdesesh, do ta kesh shumë më të lehtë gjatë jetës, si për peshën, si për imunitetin. Mirë, është logjike, ne jemi të rritur dhe na dëmtojnë dhe nuk arrin ta përballojmë dot një produkt që është një pije me gaz ose një ëmbëlsirë. Imagjino që organizmi i një fëmie është akoma edhe më i brishtë dhe më i pakaliturit të. Shikon, gjithçka fillon te edukimi. Jargon, po. Edukimi dhe disa gjëra që ne kemi bërë normale, që nuk duhet të jenë të paktën te fëmijët. Pra, mosha e fëmijëve, të paktën deri në 7 vjeç, nuk duhet i provojnë fare. Për shembull, unë shikoj foto që qarkullojnë në shoqëritë sociale, një kopër që feston ditëlindjen e një fëmie, tek ajo festa është një tort 1 metër me 1 metër që është e bërë me atë panën e lirë, që është një produkt që fëmijët s'do ta hanë fare, bëhet fjalë për fëmijë 3 vjeçë që janë në kopër. Çibuk, patatina, Fanta, Coca-Cola, këto pije, kështu dhe aty bëhet party. Parti më horror se ai unë nuk mund të shikoj për fëmijë 3-4 vjeç. Dhe neve këtë gjë duhet ta zhbëjmë si diçka normale. Nuk duhet me fjalë që këtë gjë të themi hajde se po bëjmë parti dhe po ja ofrojmë fëmijëve këto gjëra. Dhe pikërisht këtu fillon problemi kur fëmijët fillojnë dhe shijojnë te goja pikërisht këto ushqime që kanë shumë krip, ato janë si thua magjike për fëmijët, janë joshse, janë sikur i çon tek një drogë ushqimore me dorën tënde. Në momentin që ai fillon i shijon, i ha, sepse ato me fjalë kanë ato për pjesë, ai kur vjen te shtëpia nuk ta shijon me atë supën që ti e ke bërë me lëng zogu. Që mund mos ketë atë. Që ti ke bërë atë brokolin e zier dhe se ai s'ta shijon, është e pamundur. Ose brokoli i zier nuk do ketë as kripën, nuk do ketë as atë shijen as. Pra, te edukimi fillon pikërisht ajo pjesa që neve pastaj të kemi rezultatet që duam më pas. Ndërkohë, meqense jemi tek suplementet dhe vitaminat, cili është një ndër ato suplemente ose vitamina që sugjerohet për pagjumsinë, për personat që vuajnë? Valeriana. Valeriana. Po, tek të rriturit, me fjalë, themi. Deri tani dini vetëm magnezin. Jo, valeriana. Është bim, me fjalë, në fakt nuk është. Është në përdorje si çaj, se unë e di që është një bim, por e kemi dhe si suplement apo jo? Së fundmi, unë se nga kompanitë farmaceutike ndodhin gjëra gjithmonë që njerëzit ta kenë sa më të lehtë, kanë dalë edhe karamele me valerian, që ti e merr, është paketimi që e merr dhe e mban në gojë. Gjatë procesit që jenë në rutinën e gjumit, edhe ajo ndikon, pra merret, përsithet. Pra përpara se të shtrihemi atë karamelen me valerian. Në gojë, po, qoftë edhe në pjesën e para darkës, si të thua, që fillon me fjalë dhe fle. Po edhe magnezi është një produkt i cili ndihmon procesin e rënies së gjumit. Po mund të merren të dyja bashkë, nuk ka asnjë lloj problemi. Ajo është një bim shumë e mirë që ndihmon në futje në gjumë, edhe magnezi po ashtu. Ka diçka në lidhje me magnezin që njerëzit me fjalë e ngatërojnë duke thënë që po ta marr në mëngjes më jep gjumë. Nuk se ai marrin për gjumin në darkë, e thotë a mund ta marr në mëngjes, se çuditen nga kjo pjesa që është kështu. Magnezi ndihmon në procesin e futjes së gjumit kur neve jemi në gjendjen për të fjetur. Pra, nuk është se kur e marrim në mëngjes ai na vën na gjumë. Pra, magnezi merret shumë mirë edhe në mëngjes, merret shumë mirë edhe para dite. Po varet nga lloji i magnezit. Edhe nga lloji i magnezit, varet se ka disa tipe, me fjalë nga ato që ndikojnë, por që nuk është se ndodh po ta marrim në mëngjes na vën në gjumë ose të na japi gjendjen e sedacionit. E qartë. Po, njerëzit që kanë probleme serioze me pagjumsinë, pra që ndrojnë për një kohë të gjatë. Ata që kanë probleme serioze duhet të vënë tek doktori, të bëjnë vizitë, të rregullojnë një rutinë gjumi, që edhe kjo pjesa e rutinës së gjumit, pjesa e zakoneve që ne mbartim në veten tonë është një gjë që ne kemi filluar ta zhbojmë. Sepse duam gjithçka të vi shumë shpejt, me buton shtyp këtë dhe bëj kafen.
gjumi nuk vjen duke pirë një ilaç. Gjumi vjen duke bërë një rutinë gjumi. Dhe këto janë zakone që ne i bëjmë. Ulim dritat, kemi ngrënë vaktin e darkës në një orar. Edhe nuk bëhet një lloj kompromisi siç mund të thënë. Edhe kur jemi fëmijë, po edhe kur jemi të rritur. Nëse nuk e kemi mësuar, edhe kur jemi të rritur mund ta mësojmë. Ka të bëjë shumë me dritën, ka të bëjë shumë me ekranet, ka të bëjë me një pjesë në vendosin. Ti ul dritat po mban telefonin edhe. Po nuk, ajo është çështja e gjitha që ka të bëjë dhe ushqyerja, kam përshtypjen te pjesa e gjumit, pastaj se mund të hash shumë në darkë edhe. Ka të bëjë ushqyerja te pjesa e gjumit. Pa gjumësisë, po, mund të hash vonë edhe ndodh që nuk flet dot rahat pastaj? Atëre ndodh kjo gjë, trupi jon funksionon sipas një cikli cirkadian. Pra që gjatë kohës që sytë tona kapin dritë tjelli, dritë zakonisht, metabolizmi jon është më aktiv, trupi jon është më aktiv, insulina është më sensitive ndaj sheqernave, punon më mirë e kështu me radhë. Pastaj gjatë kohës që vjen nata, që sytë tona nuk kapin më shumë dritë, atëherë fillon metabolizmi ngadalësohet, treta ngadalësohet, insulina bëhet më pak sensitive ndaj sheqernave dhe në momentin që ne konsumojmë për shembull gjatë kësaj periudhe, gjatë natës, një vakt shumë të rënd, që shumica prej neve në Shqipëri të paktën e bëjmë, atëherë trupi do ta ketë më të vështirë që ta përpunojë atë vakt, insulina do ta ketë më të vështirë që ta marrë një sheqera ti çojë nëpër qeliza. Atëherë unë sugjeroj si gjithmonë, kur bie darka, vakte sa më të lehta ose fare vakte, nëse doni. Fare vakte. Fare vakte sepse është fakt që trupi jon gjatë darkës, kur nuk shohim më dritë dielli, bëhet gati për gjumë. Pra treta ngadalësohet, ulet e rendimentit dhe në mosdona do kemi një gjumë të keq, sepse stomaku do punojë që të tresi ushqimin avash, nëse nuk na prish këtë gjë, ka njerëz që flen dhe kur han 12 natës, e sigurt është do shtojmë peshë. Është e sigurt. Domethënë, jo 100%, po gati 98% e sigurt, nëse abuzojnë me vakte të rënda në darkë, vetëm nëse pastaj rastet veçanta mund të ndodhin. Po, mirë, edhe ata rastet e veçanta mund ta kenë pasojë pas disa kohë. Gjë normale nuk është. Pikërisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Okej, atëherë do të ikim pak në reklamë, mos harroni një